Brisida Shehaj ishtë drejtoresha e tatimeve aktualisht nën në kryetare e lëvizje socialiste për integrim, është njëstra më e fundit e kryeministrit e dirama në listën e padive të ti për shpifje. Padia e firmosur nga kreu i qeveris kundër asaj që kur drejton të drejtorin e përgjithshme të tatimeve, enderoj me qmimin bleta e artë, është depozituar në gjukatën civilet të krye qytetit pak ditë më parë. Burime pra një gjukatës bën me dije se në padi, Kriministri Rama pretendon të jetë dëmtuar nga deklarime të bërë nga shehaj më 10 mars 2022 në një video postim në profilin e saj në Instagram pas lejmërimit qeveritar për ngritjen e bordit të transparencës për qmimin e naftës. do të këptoni një që kjo e vjedh aj shumë të bugjet, aj shumë, e ka gjithur kaj shumë në bord që këtë bugjet. Duke i cilësuar si shpifse dhe të pa pabaza disa nga deklarimet e shehajt, Rama kërkon të dëmshpërblehet me një milion lek prej saj. Pas regjistrimit në gjukat, shorti elektronik ka përzjedhur gjyqtarin të Uta Hoxha për shqyrtimin e padis, ndërko që ende nuk është të caktuar një datë për seancën e parë. Prej vitit 2018, kur ozotua të mos kursente asin nga ta që shpifnin për të, Rama ka depozituar më shumë se 20 padi në gjukatën e tiranës, me palë të paditur kundër shtarët e ti politikë. Deri më tani ai ka fituar një përballje me Saliberishën dhe ato me Jurida Tabaku në Arben Imamin, ndërsa paditë tjera janë ende në shqyrtim.